Pra, si që shini nga kjulli, kush ka fatin të blej dhe vajnë, dhe jo se s'kan të tjerët, por ka dhe vende që fabrika mbledh lloj-lloj ulliri dhe nxjerr lloj-lloj voj, sepse atje çojnë tonelada vaj, nuk çojnë 1 e 2 fermer. Nëse ne jemi këtu në Kalamata, vazhdojmë vjeljen e ullirit të llojeve të ndryshme, po e shumta e parcelave këtu janë të gjitha koronej. Ja, pra një thes parafërsisht ka rreth 7 thas 50 kg. Rreth 360 deri në 400 kg nëse e mbushim kështu. Nëse e mbushim okay, shumë të mirë. Sot kemi parafërsisht rreth 11 sako që parafërsisht janë pestone gjisë ullinj. Ja, pra, janë të gjithë fantastik. Këto prodhojnë vajin më të mirë që ekzistojnë dhe është ekstra i virgjër sepse këta nuk spërkaten, janë pemë që trajtohen bio, vetëm me plera organike dhe janë pemë të vjetra, shumica, dhe kanë vajnë super cilësor. Ja, për shembull që kemi lënë pa vjelkët, shite, është fantastik. Është ulliri. Ulliri është plot e përplot mish, shiva. Është plot e përplot. Sugjeroja miq kur të bleni vajin, blenja në për fermer direkt, sepse fermeri ka lloj-lloj fermerësh. Jo të gjithë që i bëjnë shërbimin e duhur që të kesh një prodhim të mirë, sepse ndodh që në fabrikë çojnë edhe kualitet të ullive të dobët, edhe vajt del si naft dhe lekët jep dhe nuk din çfarë blen. Unë do t'ju tregoj edhe një ditë tjetër se çfarë, sepse ulliri këtë vit ka vazhduar të prishet shumë shpejt, ka temperaturat e larta që mbajnë, po tek Maraklit bleni vaj pa merak, sepse kanë shumë cilësi. Ja, sot, pra si që thash e lam punën, shur 10 thas të kësaj marke, e cila është korone dhe del vaj 100%. Do t'ju tregoj në për parcel kemi dhe portokale her pas here. Ja. Pra, shi sa deka presim. Shumë njerëz thonë që i dëmton prerje madhe, po asgjë si dëmton, sepse në kur ne i presim, bëjnë për çdo vite. Ja, kjo e mbaruar është, por ka sa të duhesh. Siç thash, kemi edhe portokale të mira në për ullinj. Ela. Jemi në Valiera, tu jemi me një parcel ku vërtet ulliri është fantastik, si që shini dhe vetë, ja dua tregoj, ja pra miq, është plot e përplot. Kam këtu që kanë rreth 2 thas, minimumi nga 100 kg e cila do pemë që ta kapish, kanë dhe më shumë, po mesatarja ka rreth 100 kg. Shive sa ka. Shive.
është vërtet bukur, po do t'ju sugjeroja, mish, ja, ma ta në rrugës do t'ju tregoj një shembull. Janë prishur ullit, edhe ai ulli i prishur dhe ai përfundon në fabrikë. Shive qa portokalli bukur, shive si e ka falë zoti plot e për plot. Edhe mund të bleni mish vaj që vërtet lek të jepni, por nuk është cilësor. Ja mish, kjo është prishur komplet, por i gjithin e dhelin fermerët dhe përfundojnë fabrikë. Nga fabrika e ke parasysh qa vaj delke. Baka, erë të shi do t'i nga të rëkëm. Opa, kavajshe! Stomata! What? Hela! Dags! Figa be! Figa! Hela! Hela, stabilos! Opa, daksi! Mesa mi poszczeli! Chodź, daksi! Idę! Hela! Beleza! Hela! Idzie! Daksi! Pame! Fica lindo! Tak.
fantastisch. Super.